Miqtë e mi, ju përshëndes nga Rjolli. Jemi rikthyer sërish aty ku po zhvillohet betejë midis banorëve dhe kompanisë koncesionare që po ndërton një resort në tokat e Baks Rjollit. Ka shumë polica, ishte e pamundur që të hynim në zonën ku po punohet. Shikoni, me sy të lirë dallojmë 3 furgona policie këtu dhe 2 mos gabojmë atje. 3 janë lart, e kuptoni vetë, bëni bilancin. Ka shumë policë për të mbrojtur një kompani koncesionare që po ndërton në tokat e fshatit Baks Rjoll. Banorët i kam këtu, ata thonë se jemi ne pronar, ndërkohë kompania pretendon se i ka blerë këto prona nga një pronar legjitim. Kjo luftë që zjat më shumë se një vit, por një muaj të fundit, pra në muajin e fundit është bërë situata tejet kaotike, sepse shteti nuk po vjen tulet me banorët, por po çon më shumë polici për të përplas me ta. Këta të fundit kanë hyrë në zonat ku po punohet dhe kanë ndaluar makinerit, madje kanë thyer dhe xhamat e tyre në përleshje me policinë dhe policinë private. Ndërkohë nga ana e policisë private dhe të shtetit ka patur dhunë ndaj banorëve. Dhe këto ata e tregojnë me pamje. Ka fotografi ku duken banorë të gjakosur. Këto janë çka kemi parë përmes medias në këto ditë të vështira për banorët e Baks Rjollit. Por ne do t'i pyesim vetëm ata, sepse kemi qenë para një viti këtu, situata ishte më e qetë, u duk sikur do arrije një dakordsi me kompaninë, por kjo nuk ndodhi. Ndodhi e kundërta. Erdhën shumë më tepër policë dhe është kjo situatë, brenda punohet, është bërë një mur rrethues shumë i gjatë, ndërkohë që banorët i kanë mbledhur në një kodër këtu për të na treguar çfarë po ndodh me ta. Çfarë ka ndodhur nga emisioni i parë tek emisioni i dytë. Sa ka qenë roli i shtetit për të zgjedhur çështjen, konfliktin. Dhe si do të bëhet në të ardhmen, si do të veprohet, kështu do të vazhdojë kjo punë. Një konflikt i ndezur në çdo kohë që mund të prodhojë viktima. Kjo është çka do shteti shqiptar, që të mos zgjidh problemet dhe t'i dërgojë në dyert e gjykatave ku të dy palët pretendojnë se janë pronar. Banor, faleminderit, ju lutem, vazhdoni aty. Faleminderit që jeni me mua sot sërish për të thënë ato të vërteta që ju do t'i nxirrni nga goja juaj. Prandaj vim terren që dëgjojnë banorët, mos flasim nga studiot në Tiranë, ku gjërat duken shumë më thjesht, shumë më të qeta. Realiteti këtu është krejt ndryshe. Faleminderit juve që keni ardhur edhe që po përcjellni gjithë problematikën tonë. Një problematikë që sot e kemi në nder, po është e sigurt që nesër do jetë nder në shumë shqiptarëve të tjerë. Për të sqaruar para se të vazhdosh, edhe për qytetarët, që tek emisioni i parë kemi bërë ftesë personit që i ka shitur pronën Gener Tyshit. I kemi bërë ftesë që të përballet me banorët këtu. Jo diskutime në për zyra e në për studio. I kemi thënë që nëse do ftesë publike, nëse do të tregosh letrat e pronësisë, bujrum në të njëjtin vend me banorët, njëri nga njëri krau tjetër, të tregojnë letrat dhe populli të qartësohet kush është pronari. Edhe të ndërpritet kjo dhunë që nuk dihet se ku do shkojë. Kjo është më e frikshmja, nuk dihet ku do shkojë. Ne prandaj vim këtu për të parandaluar një të keqe nesër. Më fal. Faleminderit shumë. Përmendesh te tradhim, po ta shikosh atje lart në rrugë, rrin edhe ca policë tjerë që kontrollojnë dhe monitorojnë çdo lëvizje që ne bëjmë. Po. Dhe kjo ndodh çdo ditë, momentin që ne afrohemi për tek kantieri ndërtimit.
shikojmë gjitha ne forca policie që raportojnë në çdo moment çdo lëvizje tonë. Dhe ne nuk druhemi, nuk vim në përskuta, ne vim rrugës që kemi përdor gjithmonë me shekuj këtu dhe vim te prona jon. Nuk kemi frikë nga askush, duke ditur që kjo është prona jon dhe jemi të bindur që është e drejta jon. Vendimi i parë i gjykatës ka folur se e drejta kujt është. Prokurisë Shkodrës ja kemi vënë dispozicion dokumentat për të dalë drejta kujt. Gjykatës, sepse personi pretendon që i ka fituar gjithë gjyqjet dhe ka nxjerrë dhe certifikat punësie. Po, ai ka fituar gjithë gjyqjet, po mënyra se si ka fituar gjyqjet është shumë interesante, sepse ai ka mbyll gjyqin brenda 11 muajve, ndërkohë që Fisi Mala ka hap gjyqin para tij dhe ka mbyll javën e kaluar. Diferenca është shumë e madhe. Si ka mundësi që ai mbylli për 11 muaj dhe ne vazhdojmë me vite së rollatemi dyrve gjykatave dhe nuk na jepet një përgjigje? Si ka mundësi që ATP aty ktheu përgjigje brenda 3 muajve, ndërkohë që familja ime ka dosin që në 2014 në ATP dhe nuk merr asnjë përgjigje, vetëm disa përgjigje formale me listim ligjesh, afate kohore dhe në fund deri në fund të vitit, pastaj drejtohet gjykatës. Fund të vitit shtyn afatin kohor dhe 3 vjet tjera dhe ne vazhdojmë akoma presim përgjigje nga institucionet shqiptare. Pra ju prisni përgjigje nga gjykata kurse zotëria thua i ka marrë të gjitha brenda 11 muajve. Po. E qartë. Tani, çfarë gjyqi keni fituar? Është fituar gjyqi i apelit për Fisin Malaj, ku është njohur vetëm një pjesë e tokës, 2.1 hektar tokë. Po. Tani ai 2.1 është përfshihet këtu brenda? Ai 2.1 hektari përfshihet brenda 1500 dynumsh që ka falsifikuar Fatmir Shpellza. Gener Dyçi pretendon që nuk e ka përfshirë në projekt. Në vijim të zhvillimeve dhe pretendimeve të shpërndara ditët e fundit në media dhe rrjetet sociale lidhur me projektin turistik Blue Borg në afërsi të Ranës së Hedhun, në zonën e Velipojës, kompania Gener 2 ndjen detyrimin të informojë opinionin publik me qartësi, përgjegjësi dhe transparencë të plotë si më poshtë. Procesi gjyqësor për të cilin është përfolur në mënyrë tendencioze, siç mund të shihet edhe nga harta ilustruese, nuk ka asnjë lidhje me perimetrin ku aktualisht po zhvillohet projekti Blue Borg dhe përpasoj nuk ka asnjë lidhje juridike apo faktike me kompaninë. Gener Dyçi harron që ai 21 dynumshi është brenda 1500 dynumshi që ka falsifikuar Fatmir Shpellzaj. Pra ju thoni, i qëndroni fjalës se ai ka falsifikuar. Ai ka dalë në një media të Shkodrës, pavarësisht se ne i kemi bërë ftesë. Po. Dhe do donim realisht kishim një përballje për të mos mbajtur krah. Po. Por zotëria nuk është përgjigjur herën e parë, nuk e di, nuk do dhe fare në Shqipëri diçka tjetër. Jo, në Shqipëri është ai zotëria dhe nuk pranon të përgjigjet për asnjë media, sepse ai nuk mund të përgjigjet se nuk i ka kur gënjen, duhet mbrosha Libin që ke gënjur. Po i ka ca letra që i ka treguar tek Shkodra, portali Shkodra Sot. Po, ato letrat ja ka dërguar me incizim me regjistrim, as nuk ka pranuar që shkoj ta marrin pyetje gazetare, as asnjë gjë, thjesht i ka dërguar një video, këto janë dokumentat e mia, me këto dokumenta mbroj tokën. Tani po them një gjë, në videon që i ka thënë te portali Shkodra Sot, ai thotë, më kthehet prona që i kanë marrë gjyshërve të fëmijë, shteti komunist. Një pyetje kam unë për Fatmir Shpellzën. Si ka mundësi që gjyshërve tu ju janë marrë 1500 dynum tokë dhe nuk ekziston asnjë emër i tyre në listën e gjithë fshatit Malkolejve, sepse kur ka qenë një orë zona më përpara, juridikisht ka qenë Malkolejve. Ndërkohë që gjithë ta banorët që shikon këtu e kanë emrin në atë listë. Te lista e sekuestrimit, e shtetësimit. Po, e kemi gjithë emrin. Pra ju e keni të gjithë emrin? Po. Ai nuk e ka emrin. Ai nuk e ka. Ai ka gjithë tokat tuaja dhe nuk i ka emrin po tua? Po. Nuk e ka emrin aty. Ndërsa ne kemi ajo lista, ne mund të ta vëmë dispozicion, është marrë në një proces gjyqësor nga avokatura e shtetit. Nëse dëshiron të them edhe zyrën ku mund ta marrësh, është arkiva. E kemi sepse kemi marrë që nga emisioni i parë atë listën, madje me zotin Prek. Është listimi i gjithë familjeve të Velipojës. Preka ku ndodhet sot se e kishim për emision? Preka është duke u dorëzuar në polici, sepse është shpallën kërkim nga dita e shtunë që ne kemi bërë një protestë dhe janë shpallën kërkim, janë në nënhetim edhe unë jam në nënhetim. Janë shpallën në kërkim gjithë çunat e ri dhe gjithë ata që kanë parë që kanë qenë protagonistë protestës janë shpallën në kërkim me motivin që ne mos vim këtu të ndalojmë punimet. Na pa kanë policia po hap bukën në asim. E hap nërshën. E hap që nuk ka send fëmija jam në fyt. I do të bëj stamp. E hap shpërçinor se ta ka siguru baba jot. Del vdekje. Do t'i mbrojmë del vdekje. Vesh do t'jetë. Nuk ka këpër shkurvet që e cënë tokën tujtë. Para rjalli! Nuk i ka rjalli! Si ka gëzu kur shkur tokën tona. 500 vjetë kërë e në shkurve tu, me shka!
Por ne jo kemi thënë, ju shpallni kërkim këtë doni, arrestoni këtë doni, ne më të fort do na bëni, më fort do vazhdojmë të rezistojmë dhe më fort do mbrojmë pronën e fëmijëve tanë. Unë këtë pronë këtu e kam të djalit tim, e ka blet gjyshi vet, unë jam nuse këtu dhe unë nuk e lëshoj këtë tokë sepse është e djalit tim, ja ka lënë gjyshi vet, e ka blet 4 gjyshi ti dhe ja ka lënë gjyshi ti, nuk mund vi as Fatmir Shpeza, as Bashki Mulaj, me ndimin e policisë, me ndimin e politikanëve, me ndimin e gjithë kriminalave të Shqipërisë të na zaptoj tokën tonë. Kjo është prona jonë dhe do të qëndrojmë deri në fund. Kriminalët, i keni parë ta kriminalët, sepse thuaç kriminalët do thotë që i keni parë këtej vërdall. Kanë qenë më përpara këtu. Kanë qenë. Tani nuk jetojnë më. A nuk jetojnë më ata që vinin bënin presion? Po. Se kanë pasardh, ë? Po. Po në çfarë viti filluan të vinin që i vunë syrin? Ata kanë filluar që nga viti 2008 që të pretendonin këtu dhe të vinin të silleshin rreth tokës. I njëjti pronar, i njëjti person. Fatmir Shpezaj. Fatmir Shpezaj ka qenë vitin 2008, ka pretenduar që prona është e vetja. Ka një gjë interesante në pretendimin e pronës tij. Po, se këtë do të thojë, se ai ka ato dokumenta, thotë kam këtë dokumentin. Kam këtë dokumentin. Tani një pyetje mund të ta bëj? Po. Ai pretendon që Çole Zeneli dhe Cuf Meti kanë lënë një testament në vitin 1956, ndërkohë që tokat janë sekuestruar në vitin 1947. Si ka mundësi që dikush në vitin 1956 ka shkuar në një zyrë noterie dhe ka përmendur që kam 1500 dylum tokë dhe ka lënë një testament? Sepse me sa di unë nuk kam lind në atë kohë, po me sa kam dëgjuar nga familjet e mia kulake, nuk kanë guxuar të përmendin që kanë pronë. Jo më të shkojnë dhe të bëjnë një testament. Pastaj Fatmir Shpeza ka paraqitur edhe një dokument tjetër, një vërtetim të vitit 1997 që pretendon që ka marrë nga hipoteka Shkodrës. Disa ditë para se të djegej arkiva e Shkodrës, që janë djegur gjithë dokumentat dhe ne nuk marrim dot më dokumenta nga aty të asaj periudhe, sepse janë djegur. Në theshtatës. Po, në theshtatës ai pretendon që e ka marrë, po ka bëj gabim ai se ka bërë falsifikim amator, se ka ngatruar vulën edhe pullën, ka vendosur pullën në mas vitit 2000 dhe vulën e ka vendosur 2016-s. Pra ka mos rakordim të elementeve të sigurisë. Të elementeve të sigurisë. Ka dhe gjë tjetër. Hipotekuesi që ka qenë në vitin 1995, 1996, 1997 në Shkodër, zoti Arben Selim Kopliku, një zotëri shumë i nderuar në Shkodër, i ka dhënë 2 herë vërtetime familje Prekmollës për certifikatën e pronësisë së pyllës së rjollës, ku janë të përfshira 13 fise nga rjolli. Po, e ka bërë prezente tek emisioni. Dhe ka Arben Selim Kopliku ka dëshmuar edhe në gjyq që po e mbaj mend këtë rast sepse më ka bërë shumë përshtypje që ishin shumë bashkëpronar. Tani prokuria e Shkodrës e ka shumë thjesht të shkojë ta thrasi zotin Kopliku, ti thoj këtë letrën e ke firmosur ti? Vetëm kaq të bëj. Po letra është e saktë ajo firma e tij? Nuk është firma e tij. Po e keni kërkuar vërtetim firmën siç e kërkon? E kemi kërkuar prokurisë që të bëjë aktin e ekspertimit të dokumentit për ta nxjerrë se nuk është dokument origjinal, po do të them edhe një fakt tjetër sepse ky si dokument nga që nuk mund të ritërhiqet një kopje nga zyra shtetërore, nuk merret si dokument bazë në proces gjyqësor. Nga vendimi i gjyqit të Fatmir Shpezës. Argumenti është që është djegur dhe s'kemi ku ta gjejmë origjinalin. Po, por nuk edhe thotë që nuk është dokument që mund të bazohemi 100%. Tani një dokument i fortë që thotë në vendimin e gjykatës Fatmir Shpezës është që certifikat pronësie familjes Jukaj. Ne të gjithë pronën e kemi bler nga familja Jukaj dhe thot familja Jukaj në lindje kufizohet nga Guri Çam dhe nga Çole Zeneli. Ai pretendon që Çole Zeneli dhe Cuf Meti kanë lënë testament. Guri Çam nga prona ku po zhvillohet resorti në bazë të lejes mjedisore të kompanisë Gener Dysh thotë që është 2.03 km. Nuk e them unë, thotë leja ndërtimit të Gener Dyshit. Tani nga vendi ku mbaron prona, nga ku fillon prona shkon mbi 3 km distanca nga Guri Çam. Pra prona Çole Zenelit, sipas atij dokumenti, duhet fillonte te Guri Çam që është rana e hedhur. Ai është një monument aty që nuk ka lëviz asnjëherë dhe ai është vetëm kaq ka nevojë ekspertat për ta verifikuar që nuk ka lidhje me këtë vendi këtu. Dhe ata pretendojnë që prona që ka zhvendosur 3 km, është absurd shumë i madh dhe nuk e di ai eksperti i Fatmir Shpezës si ka arritur ta sjellë pronën 3 km më këtej. Pra ju po thoni që i përket një njësie tjetër administrative? Po, i përket ranës hedhur në Lezhë. Ajo prona e Çole Zenelit që në bazë të certifikatës pronësisë familjes Jukaj, bazohem gjithmonë aty. Po. Në bazë të atij dokumenti, nëse Çole Zeneli ka pas një pronë, ka pas te rana hedhur, nuk ka pas lidhje me rjollën. Pra ju nuk keni qenë kufi me Çole Zenelin? Jo. Ju vetë keni qenë me të? Jo, apo ka qenë një pronar tjetër? Asnjëherë s'kemi qenë kufi. Po kush është midis jush edhe... Det Kola është këtu,
Po? Pastaj nga, domethënë aty ku shikon makineri që kanë Po. shtru, aty është prona 8 kolës. Po. Pastaj nga pak më këtej fillon pylla rrjollës dhe vazhdon deri në rrjollën fshat. Pra ky është ai pylli që diskutohet. po. Tani gjithë pyllin e ka futur brenda? Një pjesë të pyllit, po plotësisht ka marrë pronën e 8 kolës. E kuptoj. Unë jam pjesë e familjes 8 kolës. E kuptoj. Sa trashëgimtar bëheni tek ajo familje? Ne bëhemi shumë trashëgimtar, jemi 7 shtëpi. Aha. Pastaj jemi 50 kunor që bëhemi trashëgimtar kunor. dhe kemi 400 dynëm. Ne jemi 50 kunor, kemi 400 dynëm. Fatmir Shpeza tek pull ka 1500 dynëm. Nuk ka as vlla, as motër, as xhaje, as hall. I është trashëguar mbas 4 brezave 1500 dynëm. Përsërisim të herë emrin e personit, por ai do duhet ishte këtu me ne që të diskutojmë. Po ai vetë ka përfshirë emrin e vet, e dim vetë me çfarë aferash ka Pse përfshirë, nuk nuk e mund ta keni them. kërkuar në ballafaqim mediatik? Nuk ka pranuar. E keni kërkuar? Patjetër, kam kërkuar gazetar disa herë dhe Ne nuk shkojnë ka. në media, le të themi në emisione që merren me këto. Nuk ka pranuar të jap pajtime. intervista. Studi televizive, ne kam dalin ka- në studi televizive. Kudo, ë? Kudo e keni kërkuar? ë? Kudo. E kanë kërkuar edhe gazetarët e Shkodrës dhe nuk ka pranuar, ka refuzuar të japë Pra është intervista. vetëm ai informacion që ka ai portali, i vetmi informacion që ai ka dhënë në shtyp. Po, po. Edhe atë ka shumë e post. Çfarë po ndodh, sa veta janë polici? Në polici janë 2 veta ishin të arrestuar, tani janë ndërzuar dhe pjesa tjetër. Sa janë pjesa tjetër? Ishin 25 veta. 25 veta në total, 7 jemi në hetim, 2 të arrestuar edhe 15 kërkim. E keni bërë vetëm ju këtu që si jeni në hetim pjesa Po, tjetër? ne jemi këtu, pastaj disa tjerë janë duke marrë me avokatnit në prokurori për të interesuar se si po shkon në gjithë çështja e çunave që janë atje, se janë me të padrejtë shumica atyre. Tani neve na akuzojnë keni dëmtuar pronën private, thot ai, dhe do procedoni për këtë pjesë. Keni dhunu, thot forcat e kompanisë Berçani Security. Një pyetje kam unë për prokurorinë e Shkodrës. Me që ti po ndërhyn direkt dhe pa na arreston neve sepse thym 10 xhama. Po ne që po na vidhen 1500 dynëm dhe ke atë dosjen ton për 1 viti në zyrë, pse nuk e trajton për t'i dhënë drejtim situatës? Se për ata po vepron direkt, ndërsa neve na zvarrit 1 vit në përzyra dhe nuk na jep një përgjigje konkrete. Akti ekspertimit, un kam shkuar me avokatin vet për ta firmosur, ka qenë për të dorëzuar me datën 9 nëntor të 2025-s. Kemi hyrë mars sot dhe akoma akti ekspertimit nuk është dorëzuar. E kuptoj. Pra 5 muaj dhe nuk dorëzohet një akt ekspertimi për të verifikuar pozicionimin e kësaj prone. Ke një koment nga reagimi i Gener Dyshit, ka bërë një reagim zyrtar. Kompania Gener 2 ka ndjekur me shqetësim zhvillimet në terren ku punojësit e kompanisë tonë janë përballur me tensione dhe tentativa sulmesh, ku theksojnë se siguria e punonjësve është prioriteti ynë absolut dhe se çdo akt intimidimi apo dhune ndaj tyre duhet të trajtohet me seriozitet maksimal nga institucionet ligjzbatuese. Në respekt të publikut, Gener 2 sqaron sërish se projekti Blueborg, i zhvilluar nga shoqëria Alba Blueborg, SHPK, është në përputhje të plot me të gjitha aktet ligjore dhe nënligjore në fuqi të Republikës së Shqipërisë. Nga momenti i konceptimit të projektit e deri në marrjen e lejes përfundimtare të ndërtimit në dhjetor 2025, nënvizojmë se janë ndjekur me rigorozitet të gjitha procedurat ligjore të parashikuara nga legjislacioni shqiptar, duke respektuar dokumentacionin e plot teknik, ligjor dhe mjedisor, si dhe përfundimet nga dëgjesat publike në komunitetin lokal. Gener 2 sqaron se gjatë gjithë këtij procesi nuk është synuar asnjë drejtpronësie e askujt, nuk është shkelur asnjë interes i ligjshëm i palëve të treta që disponojnë dokumente që vërtetojnë pretendimet e tyre, si dhe projekti është mbështetur vetëm në vendime të formës së prerë, të certifikuara në të gjitha shkallët e gjyqësorit, ku në asnjë fazë të procesit nuk ka patur problematika ligjore apo kontestim të mbështetur në dokumente zyrtare që mund të cënojnë vlefshmërinë e projektit. Gener Dyshi atë logon që përdor të CNN-it duhet ta përdorte për të përcjellur gjitha lajmet që ndodhen në Shqipëri dhe realitetin që është në Shqipëri, jo për të bërë propagandë në favor të vetes vet dhe të biznesit të tij. Rrim tek reagimi i tij. Po. Çfarë
komenti ke për reagimin? Reagimi i tij është komplet i pavërtet. Ai thotë që dhuna nuk ndryshon dokumentat. Kompania Gener 2 po mos ta dinte që ne jemi pronarë të vërtet, pse na priti 3 herë në zyrën e vet. Pse ul 3 herë për të folur me neve. Kur ju ka pritur? Në shtator ne kemi qenë një herë, kemi qenë gjitha fiset tek e tek me disa përfaqësues, pastaj janë bërë dhe 2 takime të tjera me nga një përfaqësues për fis. Para se të dilte leja e ndërtimit? Para se të dilte leja e ndërtimit. Para se të dilte leja ju ka pritur Gener 2-shi? Po. Po, të rije, jo jepet. Edhe çfarë u thoshte, çfarë u bën në atë bisedë? Ajo biseda ishte ne kemi firmos një marrëveshje me Fatmir Shpezën, pretendojnë ata, ku kemi dhënë 20% ndërtimit Fatmir Shpezës dhe nëse ju donin të bini dakord, të firmosin të njëjtën marrëveshje mbas 5 viteve, kush ka certifikatën e pronësisë, ne japim ndërtimin. Përgjigjja jon ka qenë kjo. E para, se do vazhdoj se ka disa pika diskutimi me ata. E para herë për 5 vite nuk mbaron një proces gjyqësor në Shqipëri. Ka dalë nuk ka një muaj që ka dalë statistika, një proces gjyqësor në Shqipëri është 16 vjet pa një ditë zgjat. Normal. Dhe unë gjëja e parë që kam thënë, po nuk kam garanci që për 5 vite mbyllet ky proces gjyqësor, sepse shikoj varritjet që ndodhin në gjykatat shqiptare. Dhe ata janë përgjigje, po ne nuk kemi, sepse mbas 5 viteve kur mbarojmë ndërtimin ne duhet vazhdojmë se duhet shesim, duhet bëjmë pretendimet e tyre. Dhe na është thënë, nëse firmosni marrëveshje me neve, keni fjalën tonë që ne nuk bëhemi palë, se po bëm ne palë, ju nuk ja dilni dot. Kuptoj. Kështu ka thënë? Po. Edhe na është thënë nga 2 persona që kanë qenë në zyrë. Ne ju kemi unë personalisht i kam kërkuar personit tjetër që ka qenë në zyrë me Bashkim Ulën që të realizojmë dhe një takim tjetër. I kam thënë të lutem, mund të bëjmë një takim me banorët dhe me përfaqësitë tuaj që të gjejmë një zgjidhje në të mirë në 2 palëve, sepse asnjë nga ne nuk është i lumtur që të shikoj këtë gjë dhe të përplasin dhe ne po shoqërohemi çdo ditë në polici, ne jemi ata që po dhunohemi çdo ditë. Dhe personi më shpërgjigjur nuk jam un person i dur për të adresuar problemin, për t'i dhënë zgjidhje. Thash nuk mund të ma thuash këtë sepse ti ke qenë zyrë me mua me Bashkim Ulën dhe ke folën në emër të Gener 2-shit. Tani nuk mund të tërhiqesh pse ulën tavolinë me neve për të gjetur një zgjidhje. Dhe tjetra se është shumë interesante edhe kjo gjë, në lejen që ka përdorur Gener 2-shi ka fut 1500 dynim tokë. Ndërkohë në bisedime me ne thoshte unë do përdor 1150 dynim thoshte për ndërtim, pra 1/10 e pronës. Dhe donte që të bënin pazar për 1/10 e pronës. Në të vërtetë ai po përdor 1500 dynim, se nëse kjo hapësira është përdorur për mbrojtjen e ekosistemit, të mjedisit, për sigurimin e zhvillimit e vazhdimësisë së florës dhe faunës. Se zonë mbrojtur, po ka qenë zonë mbrojtur, por ata kanë hequr se po të vazhdonte të ishte zonë mbrojtur nuk do ndërtoj aty. Po kur ka ndodhur që e kanë hequr? Se po të heqësh nga zonat e mbrojtura do ta heqë vetë kryeministri. Ai e ka hequr. Po kur nëse heqim do. Kryeministri ka dhënë leja. Po, ata kanë hequr, ata kanë dhënë lejen e ndërtimit dhe është e bukur sepse kjo është e mbrojtur nga konventa ndërkombëtare dhe ne presim që të reagojnë edhe konventa ndërkombëtare që janë mbrojnë rrjollin. Është janë vënë dieni për këtë që po ndodh dhe presim realisht që ata të reagojnë. Në qartë. Por me ndryshimin e ligjit të zonave të mbrojtura që bëri qeveria para disa viteve, i dha akses atyre që të bëjnë të heqjen dhe shtimin në zonat e mbrojtura, fiks për t'ju hap rrugën ndërtimeve të bashkëpunëtorëve të vet, se bashkëpunëtor janë ata përdesa vinë dhe shtypin popullin me kaq forca policie, një biznesmen nuk mund të jetë tjetër përveç se bashkëpunëtor. Ndërkohë po ju them edhe diçka tjetër. Familja jon, po flas për familjen e Det Kolës, familja Shullajve sot, njëmi me mbiemrin Shullajt se ata pretendojnë dhe luajnë me këtë ndryshimin e mbiemrave që na është bërë nga diktatura. Familja Shullajve sot ka 400 dynim tokë, të cilat i vërteton që nga origjina me letrën që e ka bler nga familja Jukaj. Në letrën që ne kemi bler këtë tokë nga familja Jukaj, shkruhet qartë që në veri është shefitar vetë Det Kola. Ndërsa në jug është deti. Pra praktikisht ne kishim tokë këtu në regjistrat e hipotekës kohës dhe blem edhe tokën ngjitur. Pastaj, ne kemi dokumentin që toka jonë është konfiskuar nga shteti i diktaturës. Nuk kemi 400 dynim, kemi 115 dynim, por në kohën kur janë bërë konfiskimet e pronave, të gjithë kanë tentuar ta tkurrin pronën për të mos u shpallur kulak. Dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme, në pjesën më të madhe të veriut tokat janë të ndara me gojë, janë kufit, i njohin kufit me njëri tjetrin dhe dokumentat nuk janë komplet të plota. Dhe ne këtë gjë nuk e kemi me njëri tjetrin, sepse ne e dim gjithë ku i kemi kufit me njëri tjetrin. Ne kemi dhe një gjë tjetër. Djenin tim e hipoteka ka dokumentat vjetra që të 27-ës. Ata pretendojnë që janë ndjekur, ose këta i kanë ngrisur vetë. Tani dokumentat nuk ruhen në një pikë.
Unë e di që ruhesh Ne në kemi bërë 3 aplikime në Një Albania, kemi bërë aplikime në arkiv dhe na kanë ka thënë që arkiva nuk shtetit. As arkiv shtetit nuk na ndodhen. kanë dhënë asnjë dokument, nuk ka. Do them edhe një dokument tjetër që ne kemi. Në vitin 1996, familja jon ka zhvilluar një gjyq, siç ka qenë në koha, për njohje kufish tokës, për 400 dynum tokë me shefitarët me gjitha dhe na është njohur 1400 dynumshi. Pra ne kemi atë pronë, kemi një vendim gjykate, kemi 2 vendime gjykate, sepse kemi dhe një gjyq të zhvilluar në vitin 2008 për këtë pronën. Kanë qenë gjyqe fakti. Po. Gjyqe të shkallës parë, fakti. Po. Po, e kuptoj. Dhe Po nga dolën pronar pastaj më mbrapa. nuk e di Pra tani. kemi 2 gjykata që japin vendime të kundërta. Po, tani do të them edhe një gjë tjetër. Fatmir Shpeza ka marrë tokën me vendim gjykate me prezumim. Gjykatësia Vojsava Kola thot, nuk e pretendon askush tjetër këtë pronë, ndaj presumojmë që ti je pronari i kësaj toke. Pra s'keni qenë palë në gjyq fare? Jo fare. Po s'dini gjë fare? Jo. S'kena ditë, po për 11 muaj ka mbyllur ai gjyqin. Ku ta dinim ne? Ne s'është e punojmë nëpër gjykata, nuk jemi as drejtor hipoteke siç ishte Fatmir Shpeza, as kryetar partie siç është Fatmir Shpeza, ne qytetar thjesht jemi. Dhe do të them edhe diçka tjetër për Vojsava Kolën që pretendon që këtë pronë nuk e pretendon askush tjetër. Vojsava në zyrën tënde ka ardhur kërkesa familjes Mala e para kërkesës Fatmir Shpezës. Dhe ti nuk duhet ta thoje këtë gjë, sepse ti e di shumë mirë që aty ka dhe pronar tjerë. Sa je paguar për të dhënë atë vendimin e di ti dhe do përgjigjesh para spakut. Se kemi atë zonjën këtu, po pse është shprehur kjo zonjë? Po është gjykatësia që ka dhënë vendimin. Jo është shprehur në media? Jo, nuk është shprehur, ka dhënë ndërheqjen. Ka dhënë ndërheqjen. Po. Kështu që edhe gjykata e Shkodrës kishte një vendim 2008-s prapë për pronën tonë. Pyetën gjykatën e Shkodrës, ka një vendim për këtë pronën që thotë që nuk e pretendon askush tjetër. Kaq kishte pyetur dhe do e vërtetoje që pretendojmë edhe ne dhe jemi pronar të vërtet. Ndërsa Fatmir Shpeza çdo në gjitha dokumentat, prandaj nuk ka gojë dhe nuk ka fytyrë dali para mediave, sepse nuk mund të të përgjigjet si të përgjigjem unë. Nuk të kam pyetur çfarë do të pyesësh. Vi këtu pa frikë sepse e di se çka kam. E di se jam në drejtën time dhe nuk kam nevojë të përgatitem çfarë do të pyesësh. Thjesht do të them të vërtetën. Ai nuk mund ta bëj këtë. Sepse edhe gjë tjetër, ato varreza. Ne do ta kërkojmë prapë përballjen me zotin Shpeza. Do të them edhe diçka tjetër. Përballjen tuaj do t'ja bëjmë prapë. Sepse ai ka tentuar ta kthejë në morale këtë betejën me pretendimin e disa varrezave që kanë qenë në lloborin e shtëpisë tonë. Po, doja ti pyesja se i kam parë nëpër video se janë disa gur atje. Ja, atje po ato varrezat po rrethohen. Me shkrim turk. Po, ato varrezat po rrethohen sot nga resorti i Bashkimulës. Ndërkohë që ne me shekuj kemi mbajtur në lloborin e shtëpisë tonë dhe nuk i kemi prekur. Dhe nuk kemi respektuar. Po varrezat e kujt janë ato? Ato varreza nuk dihet, ato mendoj që janë varreza ushtarësh turq, ka qenë një varr i madh shumë me një gur mallshtor, por Fatmir Shpeza i ka përdorur ato varreza vetëm sepse kishin shkrim arabe dhe thot me që këto janë shkrim arabe, unë jam musliman, këto janë vorret e të parëve të mi. E kuptova. Dhe ka tentuar ta kthejë në fetare dhe ka prek një gjë shumë sensitive si çështja varrezave, duke qenë që nuk ka dokumenta të forta, përdor këto argumenta për të na hedhë neve, për na përbaltur ne. Ka pasur musliman këtu kjo zonë? Jo, nuk ka pasur musliman ato, prandaj mendoj që mund të jenë ushtar turq, duke qenë Pra historikisht kjo zonë nuk është se ka pasur, nuk u islamizoa kjo zonë. Jo, nuk është. E kuptoj. Shumë qartë. Po në fund fshatit, kur del nga rjolli mbas, janë disa familje muslimane, por jo këtu te kjo zonë. E kuptoj. Pastaj ne kemi dokumentat 1930-s që kemi bler pronën dhe vazhdojmë në vazhdimsi. Kështu që kjo është një argument shumë i fortë që gjykata dhe prokuroria duhet ta shikojë realisht si situatë. Prokuroria e ka shumë të thjeshtë të marrë aktin e ekspertimit të ekspertave topografik, të bëjë dhe një akt ekspertimit aty vërtetimit 1997-s dhe kaq, dhe merr drejtim situata dhe ne nuk përballemi këtu me policin për ditë, ne këta marrin fatrom aty ikin punë vet se nuk kam punë këtu se është toka jon. Faleminderit. Faleminderit juve për çdo gjë. Faleminderit. Miqtë mi, do kemi vetëm një ndërprerje të shkurtër publicitare. Do rikthehemi sërish sepse ka akoma banorë që do na thonë të vërtetat e tyre. Por të mos harrojmë një fakt. Këtu situata është në fije të perit. Sot duhet e qetë. Por mjafton të rikthehemi situatës para disa ditëve ku banorët janë përleshur, qoftë me policinë private, qoftë me policinë e rendit. Dhe nuk e dim se nesmja çfarë do sjell. Ndaj dhe ky emision kërkon që di paraprit një të keqe të mos ndodh. Sepse nëse ndodh atëherë kjo ndodh me lejen e qeverisë. Rikthehemi miq, jam me banorët e Baksiriollit, banorët e vjetër të kësaj karine, të cilët pretendojnë dhe thonë që i kanë me dokumenta këtë tokë ku po kryen punimet Gener 2 për resortin e tij të madh. Ky konflikt ka më shumë se një vit që ka nisur, por muajin e fundit është bërë situata shumë kritike. Si quhen zotëri? Ndue Marku. Po ndue? Tani Do më tregosh pak diçka sepse për të mos përsëritur të njëjtat gjëra që tha zonja. Këshillin bashkiak, bashkina, e keni pas me vete
tani do të flas disa gjëra para se të arrit tek bashkia. Faktikisht është edhe emocionuese që sot flasish dhe këtë prezencë banorësh ju e shihni çfarë moshe kanë, sepse pjesën tjetër i kanë terrorizu, i kanë futur në polici, i kanë në kërkim, i kanë dhunu gjatë gjithë këtyre ditëve. Një foto, një video që qarkullon. Foto, video. Jo, ç'është një video që qarkullon natën. Çka ka ndodhur natën? Kanë ardhur natën në shtëpi? Kanë shkuar edhe natën duke kanë hyrë natën brenda shtëpisë? Po kanë hyrë nga muri, nga dera. Nga muri, nga porta, nga skandinavia. Në mesnatë, policia ka mësyrë në shtëpitë e banorëve të Rriollit. Shikoni pamjet. Me dritadore, se të ishin hajdut apo bandit, ka përcen gardin për të futur në shtëpinë e një të moshuar i 7 vjeçar që proteston për pronën e tij. I kanë terrorizuar njerëzit në errësirë. Kjo nuk është sjellje normale e një policie shteti. Pas kësaj kanë proceduar gjithë fshatin. Pse? Sepse po bëjnë rezistencë për pronën e vet. Nuk fitoni gjë me këtë sjellje. Ata banorë janë në të drejtën e tyre. Prona është padrejtia më e madhe që është bërë shqiptarëve këto 35 vite. Këto banorë ligjërisht kanë kërku pronat e tyre prej shumë vitesh dhe janë sorollat dyrë të gjyqit. Është kërku në SPAK, jo tani. Është kërku dhe para sa të ndodhte ngjarja 10 mars. Kemi qenë të SPAK-u, janë paraqit dokumenta që po falsifikohet prona e Baks Rriollit. Çfarë bëj SPAK-u? SPAK-u e fjeti çështje. E delegoj Shkodrës. Jo, prit, është para se më deleguar në mars. Në mars është paraqit SPAK, masi ndodhi situata këtu dhe erdhën përsëri forcat policore dhe një pjesë e mjeteve të firmës për të punuar. Po. SPAK-u ja delegoi Shkodrës. Po kështu, masi filloi këtu puna, kemi shku në SPAK me gjithë banorët. Kemi shku te parlamenti, kemi shku te prokuroria e Shkodrës. E qartë. Kemi shku te bashkia. Është kërku takim me kryetarin e bashkisë, i cili është shpreh që nuk kam kompetencë për ta zgjedhur. Kështu ka thënë kryetari. 8-8 me ju. Pra duke folur atëherë banorët të gjitha hapat ligjor dhe zyra që mund të trokisnin këto të shteti shqiptar i konsumuan. Rezistuan këtu për shumë ditë. Rezistencë pasore, me gra, me fëmijë, duke i dalë zot pronave tyre. Dhe janë keq trajtu, kemi foto, kemi video të gjakosur. Domisioni të gjitha që dhe mbi gjakun e tyre punojnë partia janë gjakos dy aty, dhe mbi gjakun e tyre sot Fadroma, që s'është as normale e vazhdon punën. Pretendon firma që janë gjakos dhe punonjësit e firmës. Punonjësit e firmës, shiko. Një ditë më parë e kanë godit birin, një ditë më mbrapa kanë godit teatrin, i kanë thyer këmbë. Edhe pra kemi person që është goditur thyer këmba? Tani po, duke marr Gësht prapë, dy veta. Po. Edhe me këmbë gjakosur. Edhe i bëj thirrje me këtë rast. Pse nuk e kallëzuat? Është bërë kallëzimi. Është bërë kallëzimi. Është marrë kallëzimi. Po, ja do të them se shumë e bukur kjo situata. Sa më shkurt që të mos janë në presin. Unë kam qenë para derës policisë atë ditë që është bërë kallëzimi për atë personin që goditi djalin 17 vjeçar me grusht. Djali 17 vjeçar i goditur me grusht është marrë me fukon policie dhe është mbajt 5 orë i shoqëruar në komisariatin e policisë Shkodër. Ai që goditi ku shkoi? Ai që goditi, punoi si Berçani Security, erdhi me qetet, i shoqëruar me 2 kolegë vet, ju hap trau i policisë, u fut brenda, ka dalë brenda gjysmore. Ndërkohë që djali jon ka dalë mbrapa prej aty. Dhe kjo është një padrejtësi shumë e madhe, se nëse prokuroria po procedon sot gjithë çunat ton pse thyn ca xhama dhe pretendon që kemi ushtruar dhun, pse nuk i procedon punonjësit e Berçani Security që nxorën shkopat e gomës tu na gjujt neve. Dhe ju tham largoni me të mirë, nuk u larguan dhe nxorën shkopat e gomës tu na tregu të fortin. Ata hapën sherrin dhe nëse ti më godet normalisht do mbrohem se është normale. Prokuroria dhe policia nuk i përqendon ata. Çfarë bënte në ato momente kur ndodhte kjo ngjarje? Pat shumë pak forca policie rëndë. Atë ditë ju lanë bashkë përballë policisë private. Kishte shumë pak, po ka pas shumë pak forca policia atë ditë aty, të policisë shtetit. Ka qenë vendim fare? Jo, tentuan ndërhyjnë për nda. Jo, kanë ndërhyjë për nda. Për të pengu, po s'ka, ata nuk ishin shumë numër, kjo ishte problemi. Po që domethënë ishte shumë e thjeshtë. Ju lanë juve me policinë private të konfliktuar. Ishte shumë e thjeshtë. Mjaftonte që të largohej policia private nga vendi aty dhe ne do vazhdonim protestën paqësorë. Ata që ndruan aty, banorët u provokuan se 2 ditë përpara ju kishin vrarë vllajën, kushëririn, xhajen, normalisht do reagonin.
dhe ata tentuan të bënin rezistencë me shkopa gome duke ju bërë presion banorëve dhe aty acaru më shumë situata. Të ishin larguar me të mirë, ata banorët edhe nuk do ishin acaruar shumë, nuk do ishin tyrë as xhama dhe nuk do të kishte pas as lënduar. Po thoni që ishte provokim nga ana e Po policisë? patjetër që ishte provokim nga ana e policisë private. Policia do thotë që po ta kishim këtu pronarin, do thoshte që policia për atë punë është thirrur aty për të mbrojtur territorin. Çfarë përgjigje do jepje? Territorin tokën time do vit mbrojë. Është brenda tokës time. Të kuptojmë. Po. Kto i thot ai? Jo. Okej, dhe unë po i them kështu, dhe unë po i them. Erzen Breçani tërhiqi policat e tu nga toka rrjollorëve. Është toka jonë dhe policia jote nuk ka punë këtu. Nuk të kena thirrë me mbrojt pronën tonë. Certifikata që ju ka pru Bashkimula me Fatmir Shpezën është falco. Tërhiqi punojësit e tu nëse je burrë je malsor. Mos i lem mu për gjake, mu për plas me vëllezërit e vet, se nuk është e drejtë. E qartë. Kërkoj ndjesë. Tani, thash, rrugët gjyqësore dhe institucionale këta banor ka kaq vite që i ndjekin. Po. Deri te protesta paqësore që është e drejtë Po. e tyre. Dhe përfundimisht këta nuk gjetën zgjidhje. Tani nuk është problemi thjesht vetëm tek dokumenti. Për këta banor flet historia. Vetë emri i fshatit Rjoll, Velipoj, Reç janë të gjithë emra të ardhura nga lart ku këto banor kanë prejardhjen. Kanë ardhur tu i kanë vendosur emrin Rjoll, siç ja kanë vendosur shqiptarët Kalabri apo diku tjetër. Për të identifikuar që janë shqiptarë. Këta për të identifikuar që janë malsor, kanë vendosur dhe emrat e fshatrave nga kanë ardhur. E kuptoj. Edhe e gjithë zona nga Derdhja Bunës deri ke Tordoni popullohet nga malsor. Këto kanë të mirën, kesin bashkë, dasma, mortë, gjithë shka e kanë bashkë, historikisht bashkë. Këto e kanë mbrojt këtë vend bashkë. Nga turqit, nga serbët, nga malazesët, gjermani, italian, gjithë. Por në fund tokën pronën nuk jo a mori njëri. Tokën ja o lanë, u përleshën o përshtusin, edhe tokën këta kanë gëzu prej shekush. Tani, në çdo vend këtu është i larë me munin, me djersën dhe gjakun e tyre dhe të pararës të tyre. Edhe sot, dhunohen përsëri në trojet e tyre duke mbrojt, duke rezistu për të mos ja u marë pronën. Se dikush a që protest shu. I kjo është një rezistencë për të mos marë pronën, të ardhmen, edhe trashëgimin e të parve. Tani, lind problemi, çfarë mund të bëjnë tjetër këto banorë? Se dikush e quan këte rezistencën e tyre, ditën e shtunë, e quan si një akt terrorist, së shudia be thanë. Po jo, këtyre su ka ngellë gjatë tjetër, vetëm me lanë shpirtin për të mbrojnë atë që të parët e tyre ja u kanë lanë, edhe të trashëgojnë brez pas brezi. Unë i bëj thirrje ministrit brendshëm, zoti ministri, largoj forcat policore nga rrjolli. Nuk është e hishme. Po ullet imazhi i policisë shqiptare, po ullet imazhi i shtetit shqiptar, po ullet imazhi i popullit shqiptar me këto skena. Ai e kuptoi pozicionin e tij, ai një ditë mund t'ia sjell firmës forca policore, mund t'ia sjell 2, 3. Po një muaj të bëj thirrje palëve, të bëj thirrje atij që ndërton këto, të bëj thirrje banorëve, të ulen bisedojnë. Po si ka mundësi një muaj e sa, domethënë, të mos gjendet një gjumë bisedimi mes tyre palëve, po vetëm me policë. Po nga kryeministri kjo është paradoksale. Ju ka ardhur nuk ka asë një reagim, një minutë, nuk ka asë një reagim nga kryeministri. Nuk ka nga institucionet e pushtetit vendor në Shkodër. Këta janë qytetarë të Shkodrës. Nuk flet kryetari i bashkisë, nuk flet prefektja, nuk flet kryetari i qarkut. Si ka mundësi në shtëpinë e tyre po ndodh gjithë kjo tragedi dhe ata nuk ndihen? Asnjë llaf, ë? Absolutisht nuk pronësohen. Cila është arsyeja? Këto nuk janë banorë që erdhën pas 90-të, si dikush nga Puga, dikush nga Kuksi, dikush nga Tropoja. Jo. Për këta flet historia. Këtu kanë gërmallat e vjetra, atje sipër në mal kanë shtëpiat e vjetra. Ku kanë jetu përpara. Edhe më poshtë, ja kanë prish deri rënojet e shtëpive. Ka qenë një shtëpi e vjetër atje poshtë. Po ju e pa të vjetë kur bën emisionin se ku ishte rënojet e shtëpive. Shumë e bukur. Shumë e bukur kjo. Ja, ti kërkojmë operatorit Robertani. Ja ku janë shtëpiat e vjetra që thon banorët janë tonat. Autoktone.
Po, kjo është shtëpia e fisit Keqanve. Jena rrit kalamaj. Po, Ja, aty janë rrit. Ku kena shtëpi, Është e 7 bukur. orën e ka rëzu tërmeti. e qa viti është kjo? E sa mund tjetë kjo? Kjo është 112 vjeqare. 112 vjeçare. Po, e shkrume në derë, në gurin e derë që e kena pas shkruar kuptoj. dikur në atë kohë si histori, ditën e prodhimit është e shkruar me çekiç në gur të derës. E qartë. Pra kjo është vërtetimi që ju thoni jemi autokton. Këto guret këtu që janë mbi 100 vjeçar. Po. E kuptoj. Tani do të them edhe gjë tjetër shumë Ja, që do të interesante. flasim edhe me banorët e tjerë. Të Fatmir Shpeza në gjyq tha, aty tha kam qenë 2 shtëpia të parëve të mi që i kanë lënë për të jetuar fisin e Keqanve, fisin e Tolajve dhe fisin e Shullajve. 2 shtëpiat janë shtëpiat e familjes Shullajve të Detkolës dhe Pusi është i Detkolës. Dhe e bukura gjithë kësaj është ai ka pas 2 shtëpia në rrjedh Velipoje, në rrjedh Malësisë Madhe dhe përdor si toponim që kanë pas edhe 2 shtëpia këtu. Ka marrë një vërtetim nga hipoteka, po e pa përcaktuar në rrjedh Malësisë Madhe apo në rrjedh Velipojës dhe e përdor atë këto 2 shtëpiat kanë qenë të mia. Ato janë shtëpiat tona, fisin e Tolajve. Tuaja nuk janë siguruar, nuk figurojnë këtu në zonën e Velipojës. Figurojnë Janë janë hartat e 35. vjetrës. Ma bukur, asnjë nga këto banorë këtu nuk ka shkundër zhvillimit, por nuk ka hedh asnjëri firmë dokumentat që pretendon ai zotëria që ka marrë lenë e banorëve. Pra, mjafton vetëm kjo, të shkosh, hajde këtu, po, ke hedh firma, bjerë që kartë identitet, edhe del kollaj, ka qenë personi apo ja. Pra, shteti ka shumë të thjeshtë të gjej manipulimin, që është bë derisa është marrë leja. E qartë. Faleminderit, ai Faleminderit. Mësim- Tani, po, Jo, ka mësime fol kjo grupe këtu si Po. par policia të shtëpia ka e ja, ka trenë me ja, ja. Me datën 28 darkë, Po. natën na kanë në shtëpi, plot të borri me polic, ka kërcit dera aty, Po. na jina të rrëzua, fëmija të kjajt, vira të kjajt. Tanë policia për moja për mangëve të agjat e vlezdit e burit tëmë, Të hyn nga porta. nga porta, për Po moja pse, po porta. kishit tentativë për t'ikju, a Jo, na kishit mrem nxjerr shtëpi. arma? Jo, si se na në shtëpi tonë. Ju s'dini gjë vetëm kur i pat që Kur i hyn. pam, se na hyn aty, burri jam kje fjetun, u qua, doli por atyne. Pra nuk është se trokitën në derë. Jo, trokitën e ndër ata, po Po? tjertë kishin hip maja parmangëve, te agja jem, maja parmangëve kanë hyrë mren atje, te vlezdit e burrit tem maja parmangëve, pa leje, pa korisen, pa të veshën, du të marrë me grua me na hi mren, jo, policë pa të veshën hiq, me na hi për jashtë shtëpisë, me Si na pa të veshur, civil? civila, edhe të veshën edhe civila na kanë hi mren, pa grua, si s'du të me hi pa femen në shtëpi. S'ka drejt me na hi në shtëpi, me na terrorizua, Qa ore ka qenë natër? në orën 8 darkës. 8 mbasdites, ë? Darks, po, në darks, natën na kanë, edhe na kanë arë. Burin të ma kanë marrë aty, se burri jema vetë mrojt, kanë kapë fëmin e mek mullës të, e kanë kapë në fyt, të myt, burri jem i ka ra ngrush normal me pështu fëmin e vetë se si me kanë Sa vjeç fëmija? Fëmija 20 vjeç ka kënë djali, si e kanë kapë në fyt ata, burri jem i ka ra ngrush, tatina, për me pështu këta, atëri kanë ra dhe burri tem. Dy duhet janë për my kry atër se mu vetë mrojt, duhet më i ra dhe ati tjetrit. Burri jem ka kanë për ditë këto, as i ditë s'ka bo zhurmë e kur gjanë këto, ka ne i qitë. Atë ditë si ka nëllë në gjarja, ka po njerëzit turra, i ka thënë këtyne lagonju, nuk janë largua këta, ta kanë ka dhunën ma për parën, kanë ka fëminën në fyt, burri jam ka shtentu atëherë mu dalë zot fëmijëve, edhe A, këto gjëra ka ndodhë këtu apo tek shtëpia? këtu, shtunën këtu. Të shtunën pra për ngjarjet e që ndodhen këtu erdhen edhe Të hyn shtëpia nga... atëherë në darë kanë ardhur të shtëpia E kuptoj. kanë ardhur të shtëpia. Edhe burrin e kam bërë qysha ditë, kam në bërë në Shkodër, nuk e dim fatin e tyne si kanë mu ba. Unë i bajnë thirrje qeverisë, i bajnë thirrje kryeministrit, i bajnë thirrje tonë ambasadat shqiptare. Donald Trumpit, tana, si të na nap drejt ne, se Edi Rama nuk na nep drejt ne. Se me kanë se me na dhën drejt, ai nuk kena shku në këtë gradna. Me na ardhe Edi Rama këtu me na dhën përgjigje se Belinda Balluku i ka firmuar letrat me na marr tokën tonë. Na jena burri jam ka lek. Bashkë me Edi Ramën. Bashkë me Edi Ramën, burri jam ka lek këtu. Kena shtëpinë aty. Kena shtëpinë e aq vjetër, tash 100 vjet. Tash 200 vjet. Ta ma shumë, ma 4 gjyshe, 3 gjyshe, ta na jena këtu na. E pse me ardha ta me na marrë tokën ne këtu? Sa mirë s'na kanë ardhur me na prunë herë kena shku për ure, na thy ka manure, zonë unë jam kanë të ikën me linë fëmin, ma thy ka manure, e s'kena pas rrugë me ik tash se na bënë rrugën dhe në me na marrë dhe tokën, jo. Kena letrat, kena le këtu, dem baba dem na këtu, na s'jena të ardhun për jashtë shtetit, jena venali këtu, jena venali këtu na, s'na ka prunë kush të ne. E kuptoj.
Qa do bësh, Qatë kena Qa do me bën? bona. Fmini kena në burg, burat në burg, na kena me një shepak, na s'mon rezistojmë na kështu. Na i bojmë thirrje qeverisë me na dhanë zgjidhje sa ma parë. Se na kështu nuk ban, me na qitë dhe vrasje, me vra njerëzit atër me shtetin. Shtetit na nuk më një dalim ballë, po me na mroj shtetin ne. Jo policia me mrojt ata, e me na dhunu ne. Tu na dhunu policia. Edhe mua ma kanë fut në grusht policia. Ka rënë në grusht? Po, në grusht, po. Edhe mua ma ka futën në grusht policia. Edhe burri jam i ka thënë, jo, nuk gjujti gruja jame. Gratë. Edhe mua më kanë dhunua. E sa kanë dhunua tanë njerëzit këtu. E të mërshme. Tanë njerëzit këtu na kanë dhunua. Për ditë. Faleminderit. Faleminderit ju. Po, ja, do flasim fut. Po fisi i keqanaj. Unë jam i fisit keqanajve. Po, ty të kanë dhunu që të vranë komën? Vlajnë me gjinip. Vlajnë, Vlajnë me nip. e kemi parë shumë me Ashtë në gjatë. spital, e kena me foto me gjitha Po, koken në do mi spital. dërgosh direkt. Po, gjitha foto ti tregoj, e kanë qunë në spital, kurse sot me gjithë djallin e vetan shpallën në kërkim, se janë dhunu prej Nga policisë. spitali në Kërkim, Po, pse janë vrasë? se janë vrod, edhe janë dhunu prej punëtorve të Generdyshit. I kena gjitha me foto, me vidje, me Do të gjitha. thënë është arrestuar e personi i dhunuar? I dhunuar. Ashtë në shkodër me çfarë argumenti ka dhunuar ky më përpara? Ka dhunuar ky. Gjoja se ka dhunuar ky. Kështu që ne po bëhet një po drejt. Unë jam rreth 70 vjeç, jam le rrit një këtë vend, të thash qyre shtëpinë ku kena, Po. si kena në 79-ën ka 4 metje, ka prish. Edhe dhe ka kena mjet ik- ashtu. Po, ka mjet ashtu, kena ikne për zona ku me mujt me jetua. Po, Tashi, unë nuk e di se sa të them, por nga baba, gjyshi, jena le rritje to. Jena me shefitar që jena njoft tokat sot, çdo se cili di me i vun kufit me njëri tjetrin, dhe na del një Fatmir Shpellza, ne habit na se ka vjen ai njeri. O zëni, mirë se ka ju nuk e njihni fare këtë Fare njeri? nuk ka njeri. As fisin e tij? As një njeri, në qofë se në tokën e Velipojës, ose tokën e Rjollit, ku bëhet fjala sot për sot, del një plak, del një njeri dhe din me thonë se ku kanë kënë dhe ku janë, ne bjem parden. Po Ai këtu nuk kufitar me ekziston. ju, mund të ketë qenë këtu kufitar? Ashtë Po një diku tepër është? me letrat që thot ta janë shtepër, nuk është, edhe letrat që ka nuk bëhet fjallë për këtë tokë. Po ku bëhet fjalë? Për të Rona Hellën, lesh, sa ne. është me lezhën, nuk bëhet fjallë to. Kështu që ne nuk po kërkojmë, Fjallë për rjollë mënësis atje. ne po kërkojmë. Nga ka këthy këto për me kap tokën tonë. Ka përdor shumë dokumenta të ndryshme dhe ka bërë situatën E kuptova. Ne po kërkojmë, të ballafaqohna me letra, më zëni, dakord, jena gjithçka dakord, të ballafaqohna me letra me shtet, pse shteti nuk na ul në tavolina si e kena kërkuar të ballafaqohna me atë njeri. Jeshtu s'ka bën vaki, janë 11 fugona në ditë e policisë. 11 furgona që vinë Ja, këtu. për moment që ku i ke 3, e 3 atje, Po. 6, 9, e 3 ke sipër janë 12 fugona në këtë moment që po flasim. 12 furgona. 12 fugona. Pa makina civile. Pa makina civile, fugona, policit, ja shi ku i ke policit. Mbi 100 numri të shoqëruara deri tani. 100? Ke po mbi 100 ke person që janë shoqëruar 10 herë. 12 herë. Do më dherë kom shku vetë. O, shkaj pranë, për tokën Po ta thuash. Nuk kam korja unë sepse shkoj Po. për mondin teme Po, pjesën po, teme. sa më shkurt. Vlla, hajde këtej. Hajde këtu. Me pamje këtej nga kamera. Po, Unë jam prej fisit pjeshkave. po. Mbaj afër, Unë vlla. jam prej fisit pjeshkave, ta di mirë, po nuk erdhi zoti Edi Rama, edhe bashkim Ula për më marrë vesh me ne, ta din mirë se bashkim Ula i këtë tokë nuk mund ta gëzojnë. Pa marrë vesh me ne. Pa marrë vesh me ne, tokën nuk e gëzon. Për besë Zotit, po t'jap besën e Zotit, unë jam prej mend, në është 1.60, 1.70, por ta dish mirë se për si bëhet ito, ka mu të bëhet gjako deri në gjumë. Se tonë ka burra, si thonë të Fatmir Shpellën nuk e njohin, kanë mos të drejtë. Po nuk zgjidhet gjëja me dhunën. O vlla. Po nuk dërot mo, kosi ujë nuk ba mo. Kosi ujë nuk mundet, nuk dërën kosi ujë mo. Gjem drejtën, aman na gjem drejtën Edi Rama qësa shtet. Vine Edi Rama këtu, desa merë me gjana si nuk kanë vlerë hiq, vine Edi Rama këtu. Merë vesh me ne, e zoti për ne. Pa i erdhi e inauguroi rrugën ju. Unë se shokon bro, sot si kena halna, është dita e 30 ditina këtu në protest, e se kena pa njërë këtu. As atë, as Fatmir Shpellza marrë në thonë, o zotni, këtë tokë nuk është e joti, është e jemi, ku është Fatmir Shpellza?
S'kam çfarë më thonë gjë tjetër. Do Juri ne zoti. ta kishim në anën tjetër, pra këtu. Edhe gjë gazetar se shumë e rëndësishme. Që të flas të gjym sa më shumë zëra. Po, vetëm të them këtë. Certifikata e pronësisë fatmirë shtëpes 1500 dënym kufizohet me malin, me detin, me gurin e qoshës që nuk ekziston askund dhe me gurin e çam. Nuk ka as shefitar. Nuk ka si shefitar njerëz real, pas kanë qenë ata tek pull në gjithë këtë vendin, as si njeri tjetër nuk ka jetu këtu. Qa ton gjykata me pa më shumë për të tonë se kush e ka drejtën e letrës. Zotëria ka ardhur nga Durrësi. Po. Si quaj? Recep Ademi nga Golemi. Po. Ke ardhur si suport, si mbështetje? Kam ardhur për të mbështet banorët e Rriollit. Halli këtyre është halli i gjithë shqiptarëve. Në qoftë se nuk e kanë kuptuar, shumë shpejt do ta kuptojnë. Për 8 muaj i vit do ta kuptojnë se çfarë ndodh. Pra po thua që çdo shqiptar do ta ketë Asnjë shqiptar mos blej qetë më në shtëpitë vet. Po pse nga se nisesh? Këto banorë thënë, është shtëpia ime atje. Është toka ime. Po. Këto nuk shkojnë dot atje në shtëpi sot. Po. Un kam që nga data 22, po, jam godit në shtëpinë time, pronë gjyshit tim, nuk shkoj. Edhe ty po ta marrin pronën? Un jam shoqëru 5 orë si këto në polici tullo deklarata. Personat që më goditën janë edhe sot jashtë. Lon pothuajse pa ndjenjë i vdekën. Pra ti ke të Me kërcënime do të vras, do të bëhet, do ta shu. Njëtin hallë. Halli këty në është halli gjithë shqiptarë, nuk është as i imi. Edhe joti. Nesër do mojmë shtëpinë, do të japim kaq ose ik ditë për jashtë, nuk ka këtu. 26 vjet shtëpia bome, zhduken letrat në hipotekë, i denoncojnë live pa leje, pa gjë, dhe në polici e kështu, i zhdukin, i bëjnë letrat si masjef, nuk ka problem. Që më se thanë këto si kanë nxjerrë, si kanë bëhë, këto të këqit në Shqipëri bëhen gjithë bashkë. Kush bëhen? Prokurori, polici, hajdut, gjithë bashkë, blok, marrin punë për 6 muaj i vit. Populli 16 vjet. 16 vjet edhe s'ja del. Në shtëpitë vet. Faleminderit. Faleminderit, kam qartë. Këto banorë kanë nevojë për mbështetje. E provova 11 ditë grevurie para spakut, shqiptarët më lanë vetëm. Nuk më lanë mu vetëm, nuk lanë banorët e Rriollit vetëm, as të Thethit. Gjithë Shqipërisë po i marr fshatrat me marr, se kjo punë po ndodh gjithë Shqipërinë. Kanë lënë vetëm. Bëhemi gjithë bashkë, çdo shqiptar i ndershëm që s'është hajdut, po shpallet i palishëm shtet vet. Ngrihemi gjithë bashkë, ti nxjerrim hajdutët, politikanët palishëm se ndryshe faleminderit. Po. Unë quhem Fatmir Thaqi. Po. Komar me për krah nga Kosova, ha? Nga Kosova, jetoj në Gjermani, ekstra komar këtu. Jetoj nga Kosova, në Kosovë as në një rast nuk mundesh me ngjet që ndodhin kësi probleme. Pra në Kosovë nuk ka? Ulëm të asnjë s'mundesh me gjet. Pra probleme pronësin nuk ka shansa me ta marrë. Tu ka marrë 12.000 jetë njerëzit, 11-12.000 jetë njerëzish në 30 vite. E dyta, nuk e besoj as në planet që mundesh me gjet një shtet që pronarëve ju mirë tokë, kjo nuk është normale. Edi Rama për një shpesh po hina në Evropë, po kush merr në Evropë me 100 probleme. Unë jetoj në Evropë, e di që funksionon shteti. Kjo është krem çka është ndodhur, kjo nuk është normale. Vallai një njeri që ka kryt në Terezi nuk bën kështu. Nuk duke ju ka ik truni i vogël, ha? E dhimsh. Kjo është merr, ha? Faleminderit. Të pa shumë të irrituar me polica. Po shumë fare, sa vjeç je? 67. Po ke mosh për protest? Po mund të bjerë tensioni, mund... Kam mosh se o shoku, kam mosh se o kam tokën teme këtu. Edhe mos e pash kush e ka tokën vetë, do të pas shpirtin e zemrën dhe toka atyne. Po energji ma shumë se këtë beso. O jam shumë i revoltuar, ju falenderit juve, si studje që keni ardhur këtu, si mercenaria. Ne vim të dëgjojmë zërin tuaj, zërin e popullit. Ju falenderit shumë dhe shumë për ju, jam shumë i revoltuar. Shikoj të punu atje, zemra në apelset. Në forës nuk kena se hahori që është. E të mërojt këta. Kë nuk është shtet, i bathire shtetit. Mos e që në këtë popull në luft civile, në revolte ka qua, mos e që më vra vlan me vlan. Jepi madhin atina që i takon, me dokumentat të rregullta, me letat të rregullta. E jo me një gju horin e të poshtmin që i ban dokumenta falsa këto. Mos ta shajmë se nuk e kemi këtu personin,
Dakord. Jo, mos ta shajm, mos ta ofendojmë. Nuk jam të ofenduar. Nuk jam të ofenduar. Jam të ballafaqohet më shoh. Vëllai jam Prekmolla, që njojnë ta. Ka dalë në studiet televizive të Shqipërisë me gjitha dokumenta reale dhe të vërteta, të freskëta. Ai nuk ta ka një dokument më shoku jam. Këto shtëpia të vjetra, nuk din me ta thoni fjalë për i këtë vend. Jo, kam i këtë e kam ata, ai nuk din gjë. Ne i dim të tana gjitha. Qire, keni shtëpi të vjetër që e filmoj po? Hajde kella 2 tira aty. Po dëshoj. Prapi ke rresht. Të gjitha i ke. Ai thot janë fëmijët ato dyra. Ai mund thon kam ata në rjollin temin. Mund thon çfarë donej. Ai goja është gjatë tulit edhe jep si mundet ai. Por të vërtetat janë të tonat. Që malli është, këto dalam kryet, dalam shpirtin, dalam zemrën se ato që na kanë gjithë tan. Ata kanë dek, do ta marrim la. Na do lëm jetën tonë, me tani këtë popull. Jo, faleminderit. Faleminderit. Ka ndonjë të ri që do na flasi të ri? Përshëndetje, si Përshëndetje. E di pse kërkoj të ri unë gjithmonë në çdo emision. Refreni i kryeministrit që nga 2014 i është drejtuar gjithmonë refugjatëve, mos rrini më të lani pjatat e shtëpitë e botës. Po. Ja, të lutem, me që e kemi këto. Ktheuni në Shqipëri, investoni, hapni bujtina. Po, realisht kështu ka thonë. Ju i ka thonë ajo? I ka thonë realisht. Edhe thënjet janë të bukura. I ka thonë kryeministri. Më ka thonë edhe baba janë. Më ka thonë birë. Mos i merr rrugë të gurbetit, se të parë tonë na kanë lënë tokën i tonë. Ka marrë dita që ta gëzojmë. Edhe mos ta gëzoj vetëm vetë. Po të gëzoj edhe uladin të mbrim to, mos të marrin rrugë të gurbetit. Sot vim tokat tona, zajm to, polic, si me kanë të luft. Na marrin na çojnë për shtelmash në polici, këto vazhdon punimet. Si është e drejta? Ulem me hangër buk me babën tem, në tavolinë. Nuk ka ftyrë me më këshyrë në sy të ballit, se e shesa çam ka bën, si s'm kalon mik për këto. Por kjo, zonë që po ndodh sot, do të mbrodhet edhe do të mbrohet me xhak, sepse na nuk e lëshojmë derisa të desim. Edhe u baj thirrje tonë rinis, qa janë, ku janë e sis janë, të vinë edhe të mbrojnë pronën e vetë. Se sot është ralla jonë, nesër e ka e tjetër. Por, të bana të tonë bashk, edhe mos të lamë të na marrin tokat e të parve tonë, por t'i gëzojnë i Zoti. Ka s'kisha unë për vetin. Faleminderit. Dhe me këto fjalë trishta të këtij djalit të ri, do ta mbyllim emisionin. Fol nuk ka qëllim të nxjisë urrëtie. Fol ka qëllim të paralajmëroj një të keqe që duket në horizont. Të keqe kanë kuptuar gjithë shqiptarët që po ndodh. Por pak kush ka guximin ta thot hapur. Dhe nëse e lëm plagën të maiset dhe i vëm një likoplas sipër, ajo nuk shërohet. Thjesht do infektoj gjithë trupin. Ndaj, zoti kryeministër, jo vetëm për Rjollin, po për gjithë Shqipërinë, kudo ku ka konflikte të ndezura sot, qoftë nga paketa e maleve, qoftë nga paketat të tjera të tipit investitori strategjik apo ato turistik, duhen dhënë zgjidhje, sepse konflikti është i hapur. A ndodh sot, a ndodh mas një muaji, a ndodh mas një viti, është vetëm çështje kohe. Por përgjegjësia do jetë mbi ju. Ky ishte emisioni Fol, emisioni dytë nga Rjolli Miq me banorët e Baks Rjollit. Emisioni radhës do jemi kudo në Shqipëri, ku ka shqiptar të ndeshëm, kudo që duan të flasin, duan të dëgjojnë pa filtra, pa censurë. Deri atëherë nga unë Erion Skëndaj, kalofshi sa më mirë.